entela një kërkes për shoqërin ton që në përshtypjen time ne në këtë moment për shumë 2020-ën jetojmë me breza të komunizmit, të tranzicionit, të demokracisë, të themun. Pra janë tre lloje. Munden këto të bije në një mendje për këtë gjë? Unë mendoj që çdo organizëm që ka një kauz do të shfrytëzon të çdo lloj situate që i vinte në favor të zgjidhjes kauzës. Edhe komuniteti në fjalë, për shembull, përbon një kanë kauzën e tyre, edhe si pakicë seksuale, ata luftojnë për ta çuar përpara kauzën e tyre. Tani, kjo kauz e një grupimi të caktuar, në këtë kontekst që ju përmëndët, ka që heterogen kuptimin e bot kuptimeve formimit, ku gjurëmët e të kaluarës e afërt janë shumë të ndjeshme, ku e tashmja të ofron nga të gjitha anët mundësira për të ndruar mendim, për të përpjekur për të ruajtur mendimin që ke, ku e ardhmja kërkon është gjithmonë e mos fiduese se mos ti mbetesh më njan, mbetesh pas në kohë, nëse ose ndjesh ose të quajnë anakronik, pra të gjitha këto bashk, dua të them, edhe në këtë situatë vendosen deri diku përballë njëra tjetrës. Sigurisht që është e vështirë, patjetër që është. Po, a është gati si shoqëri kjo për ta pranuar një martesë mes dy personave të njëjtës gjini? Unë duke qenë se i takoj një grupimi njerëzish që merremi kryesisht me studimin e sjelljes shoqërisë, e shohim ende të pa përgatitur shoqërin ton për të pranuar të ndryshmin. Jo vetëm në sa i takon orientimit seksual ose themi të tjera situata si këto, po në përgjithësi e ka pak të vështirë shoqëria. Ndryshimin në për nga vetë ndryshimin dhe ndryshimin. Po, do me thonë, vijojmë të mbetemi ende shumë konformist në disa pikpamje dhe mjaft të themi të lidhur me disa pikpamje të konsoliduara në kohë, të cilat me vështirësi bëjnë që ne të pranojmë risin apo të ndryshmen. Mendoj që në këto çaste që flasim për shembull, vetë fakti që ati i shenjtë u shpreh lirisht, hodhi një, të themi një ide, hapi një derë për këtë diskutim të madh, tregon që edhe shoqëritë të tjera shumë të progresuara të përparuara, që i kanë dhënë botës vazhdimisht dhe i japin, të themi, edhe kulturën, trashëgiminë e kështu me radh, kanë dhe ato të themi problemet e tyre për qasjen e kësaj teme, mendoj që dhe ne jemi, nuk jemi më pas.